Ballkani nuk ja ka dalë dot të marrë një rezultat pozitiv në përballjen me Slavian e Pragës të luajtur në Çeki, ku mposht me rezultatin 3-2. Skuadra e teknikut Ilir Daja zhvilloi një ndeshje të mirë, ku mundi të kalonte dy herë në avantazh. Ish-lojtari I Skënderbeut, Olainka, ishte heroi çekëve duke shënuar një gol dhe asistuar në rrjetën e tretë. Me këtë humbje Ballkani renditet I fundit në grupin G me 1 pikë, ndërkohë që Slavia e Pragës dhe Sivasspor kanë grumbulluar nga 4 pikë. Në anën tjetër, në Europa League, Manchester United ka marrë fitoren duke mposhtur Sherifin në Moldavi, ku njëri prej golave u shënua nga Ronaldo. Portugezi shënoi golin numër 699 për klube në karrierë. Skuadra e Mourinho's Roma fitoi pastër me rezultat 3-0 ndaj Helsinkit, me golat e Dybalës, Pellegrinit dhe Belotit. Fitoria më e thellë ishte ajo e finalistëve të vitit të shkuar të Conference League, Feyenoord, të cilët mposhtën Sturm Graz-in 6-0. Në po të njëjtin grup, Lazio mposht me rezultatin e thellë 5-1 nga Midtjylland.